Reparti kushërohen pacient me diagnoz kirurgjike në gostival është rinovuar tërsisht. Urimet e para për punët e realizuar mbi renovimin erdhën nga ministri i shëndetësisë Venko Filipçe dhe zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi. Ministri Filipçe paralajmëroi dhe investim të përbashkët, aparat bashkohor për diagnostikim, konkretisht aparat për rezonancë magnetike do të sigurohet vitin ardhshëm. Rekonstruirani te operacioni sali so celosno nova oprema e vesege i hirurgjikoto odelenje. Sala të rikonstruara tërsisht me aparatur të re, tani edhe repartin kirurgjik. Dua ta paralajmëroj edhe rezonancën magnetike të cilën e planifikonin për këtë vit, por për shkak të situatës shtyhet për vitin tjetër. Kështu për herë të parë në spitalin e Gostivarit do ta kemi rezonancën magnetike në vitin 2021. Mund të them se popullata e cila shfrytëzon shërbime shëndetësore në këtë rajon po fiton vërtet mbrojtje kualitative shëndetësore në këtë institucion shëndetësor. Investimi i ri në spitalin e Gostivarit është përshëndetur edhe nga zëvendës kryeministri i parë, Artan Grubi. Dje po shënonim një fitore jashtëzakonisht të rëndësishme për vendin tonë dhe futbolistët i shpallëm heronjë të brenda një dite për arsye të rezultatit të madh të cilin e arritëm nëpërmjet të kvalifikimit në kampionatin evropian për futboll. Por ne çdo ditë festojmë përpjekjet e juaja heroike si mjek, motra, personel mjekësor në betejën shumë të madhe të cilin e keni me pandemin dhe unë me përulësi ju falemderoj për çdo angazhim të cilin e bëni, sepse në vërtet ju jeni heronjë tanë të përditshmërisë. Për rikonstruim të repartit kirurgjik në spitalin e përgjithshëm Ferit Murat në Gostivar janë harxhuar rreth 250.000 euro. Reparti tani ka kapacitet për 36 pacient, tha drejtori Jakup Jakupi. Kushtet siç i shihni, besoj se janë më moderne dhe të kohës së sotshme. Investimi është afër 15 milion denar që parafërsisht i bie dikon drejt 250.000 euro. Kapaciteti parafërsisht, duke pa parasysh se disa hapësira janë zvogluar, ose janë riparuar ose riadaptuar, ne në të kundërtëm kishim 32, tash kemi 36, që do të thotë se kapaciteti ishte rrethrovesh rritur. Kjo pjesë e repartit ose kjo pjesë e ndërtesës është faza e dytë e ndërtimit të këtij spitali këtu. Me thënë, ndërtimi i spitalit ka filluar dikon me sa di unë nga historia që e kam lexuar këtu, është nga viti 1974, është ndërtu pjesa e parë, pastaj prej 76 deri 78 është ndërtu kjo pjesë. Dhe që nga atëherë nuk ka pas ndonjë investim ose respektivisht diçka për të sanuar, diçka e cila ka qenë e paqetërsueshme, ndonjë investim serioz nuk ka pasur. Pas atyre viteve ne vendosëm si management që bëjmë një investim dhe përmirësojmë kushtet për pacientët, për qytetarët e Gostivarit e më tjerë. Pasi ne thënë shërbejmë edhe qytetarën nga Kërçova, edhe nga pjesa e komunës Mavrov-Rostush. Reparti ka dritare, dyer, dysheme dhe kabinete tërsisht të reja së bashku me dhomat e mjekve të shërbimit dhe shërimit. Ai posedon edhe dhomën VIP. Në lëshimin e përdorim të këtij reparti, i cili 40 vite nuk ka pasur asnjë renovim që nga koha e ndërtimit të tij, kanë marrë pjesë edhe zëvendës ministrat e shëndetësisë dhe mbrojtjes, Ilir Hasani dhe Bashkim Hasani dhe nën kryetari i BD-së Nevzat Bejta.